إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا Amma ba'd. Vazdojmë me librin Al-Aqidat al-Wasitiyyah të autorit Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Jemi në disa parime dhe rregullat menhexhit Lusuna wal Jamaa që i ka përmendur autori rahimahullah në përfundim të librit të tij. Pasi përmend në lidhje me parimin kryesor të Ehlus Sunne wal Jamaa që ata fejnë e marrin vetëm prej Kuranit dhe Sunetit dhe vetëm sipas kuptimit të selefëve që janë sahabët dhe e marrin atë kur do të thoni marrin ato mendime dhe atë menhex kur muslimanët nuk kanë qenë të përçarë në kohën e sahabëve kur kanë pas një menhex dhe një rrug. Edhe ajo është ajo realizim i fjales për nga merit sallallahu aleyhi wa sallem për grupin e shpëtuar që janë ata të cilët e ndjekin rrugën në të cilën jam unë sot dhe sahabët e mi. Në vazhdim, thot autori rahimahullah, thumme hum ma'a hadhihi l'usul ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar ala ma tu gjibuhu shëria. Do thot, përveç kësaj, pra me gjithë këto regula dhe parime që i kanë, Ehlus Sunne wal Jamaa urdhrojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja si pas asaj që obligon shëriati. Do më thonë, me a hadhihi l'usul, me këto regula, me, ose krahës këtyre regulave që i përmendëm, që u përmenden pak më herët se Ehlusunne wal Jamaa e pasojnë gjurmët e të dërguarit sallallahu aleyhi wasallem, i ndjekin khalifët e drejt dhe i japin përparësi fjales së sahabeve, do thot i japin përparësi fjales Allahut dhe fjales pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem përpara fjales kujdo qoftë tjetër, edhe fjales së sahabeve ose shpjegimit të sahabeve japin përparësi në shpjegimin e Kuranit dhe Sunetit përpara fjales së kujdo qoftë tjetër. Thot ya'muruna bil ma'ruf, urdhrojnë për të mirë. Ma'ruf do thotë e mirë, që bukfalisht në gjuhën arabe ma'ruf do thotë e njohur. Do thot ajo që është njohur si e mirë në bazë të shëriatit. Më thënë ajo që e ka definu Kurani dhe Suneti si e mirë, është e mirë, dhe për atë Ehlus Suneti urdhrojnë. Kurse munker, është ajo që është e mohuar, ose e qërtuar në Kurani dhe Sunet. Pra, Ehlus Sunne wal Jamaa urdhrojnë për çdo gjë që ka urdhru shëriati, dhe ndalojnë prej çdo gjë që ka ndalu shëriati. Edhe ky është një prej urdhrave gjithashtu të Allahut subhanahu wa taala, ka thënë Allahu wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Pra le të jetë një grup prej jush ose bëhuni ju një umet, një popull që thrasin për të mira, do të thonë thrasin në të mirën, në khair, urdhrojnë për vepra të mira dhe ndalojnë prej veprave të këqija. Gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la ta'murunna bil ma'ruf, pra të urdhroni domosdoshëm, të urdhroni për të mirë, wala tanhauna 'anil munkar, dhe wala tanhauna 'anil munkar, do të thonë domosdoshëm ose patjetër të ndaloni nga e keqja, wala ta'khudhunna 'ala yadi adh-dhalim, dhe ta pengoni të padrejtin, ta ndalni, të më thonë, ta kapni për dore të padrejtin,
dhe ta detyroni në të vërtetën ose në hak. Ta detyroni, do të thonë ta zbatoj hakun ose ta përmbushë hakun që e ka. Prandaj në sunna vel xhamaa, do të thonë urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja dhe nuk e lënë këtë urdhër ose këtë parim pasdore asnjëherë. Mirë po edhe këtë punë e bajnë vetëm si pas asaj që e ka pru shëriati, ala ma tu gjibuhu shëria, ka thonë, pra si pas regullave të shëriatit, si pas kushteve, si pas mënyrave, si pas urdhrave të Allahut dhe pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Prandaj kanë përmend dietar disa kushte për urdhrimin për të mira dhe ndalimin prej të këqijave. Kushti i parë është që ai i cili do të urdhëroj për të mirë edhe të ndaloj prej të keqes, një herë ka detyrë ta njohë gjykimin e shariatit për atë çështje. Do të thonë, mos të fillojë të urdhërojë për diçka ose të ndaloj për diçka pa e ditë se si është gjykimi i shariatit për atë çështje. Dhe për këtë ka thënë Allahu, fahkum bejnehum bima anzal Allah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haq. Do të thonë, gjyko mes njerëzve sipas asaj që ka zbritur Allahu. Dhe mos i paso epset e tyre që pra gjyko mes njerëzve si pas asaj që e ka shpallur Allahu dhe mos i ndiq epshet e tyre sepse të largojnë prej asaj, prej të vërtetës që të ka ardhur. Gjithashtu ka thënë Allahu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, mos ju qas asaj për të cilën nuk ke dituri. Inna sam'a wal fu'ada wal inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula, pasi për të gjitha ke përgjegjësi për dëgjimin, për shikimin, për zemrën, për mendimet, do të thonë të gjitha ato janë që merren në përgjegjësi. Dhe po ashtu ka thënë Allahu, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Pra mos thuni me gojet tuaja duke shpiv gënjeshtra, kjo është halal dhe kjo haram. Li tefteru ala Allahi l-kadhib, dhe më thënë që të shpifni gënjeshtra për Allahun, thët inë lëdhina jefteruna ala Allahi l-kadhiba, la ju flihun, ata të cilët shpifin për Allahun, ata nuk shpëtojnë asë njëherë. Prandaj nëse njeri u se një vepër që mendon të ndaloje, dhe më thënë e shëti kanë duke vepru ndë një vepër edhe mendon me ndalu, atëherë duhet tjeti sigurt për para se të ndaloj, tjeti sigurt se këta e ka ndalu Allahu në shëriatin e ti, dhe më thënë është ndaluar me Kurana se me sunet, dhe nuk lejohet të qaset ndalimit pa qenë pa pas dituri, dhe më thënë për atë vepër se është obligim të ndalohet. Ose në qëfë se është e dikon se nuk e ban një vejpër që mendon se është i badet, atëherë nuk guzon të urdhroje për atë vejpër pa e ditë se ka urdhru shëriati, pa e ditë se ka për të urdhër në Kuran ose në sunet. Pasi, du më thënë, në esencë, çdo gjë është halal në vejprat e njerëzve ose në qështjet e dunjas, çdo gjë është halal dhe nuk lejohet të ndalosh diçka përveç nëse ka argument qartë shëriatit se ajo është ndaluar. Kurse për ibadetet çdo gjë është ndaluar, çdo gjë është haram përveç nëse ka urdhër prej Allahut ose pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj përpara se dikush të urdhërojë diçka ose të ndalojë prej diçkaje, duhet të ketë dituri të qartë për gjykimin shëriatik në lidhje me atë çështje. Kushti i dytë është që ta njohë gjendjen e atij të cilin do ta urdhërojë. Do të thonë ta di gjendjen, a është prej atyre që i marrin urdhrat, do të thonë a është prej atyre që i përmbusin kushtet që të kenë urdhra dhe ndalesa.
Do të thënë, nëse e sheh një njeri që bën ndonjë vepër, atëherë duhet ta dije, do të thënë, a është prej atyre që janë të ngarkuar me urdhra dhe ndalesa, dhe nuk e urdhron përpara se ta di gjendjen e tij. Gjithashtu kushti i tretë është në këtë kuptim, do të thënë, kurdo ta urdhrojë dikan ose ta ndaloj, po ashtu duhet edhe ta di situatën e tij, pasi është bindur se është prej atyre që ngarkohen me urdhra dhe ndalesa. Do të thënë, nëse e sheh një njeri që hyn xhami edhe ulet, përveç asaj që e di se ai është për të urdhëruar edhe për të ndaluar, do të thënë është i ngarkuar, edhe është përgjegjës, do të thënë, para ligjeve të shariatit, atëherë duhet ta dije, do të thënë, nëse ti ta merr mendja se ka hyn xhami ashtu ul pa u fal, përpara se ta urdhërosh, duhet ta dish me të vërtet a është fal ose jo. Si ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë një njeri në xhami dhe është ul, i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sallait, do të thënë a u fale? Ai ka thënë jo, atëherë ka thënë kum fasalli rak'ataini wa tajawwaz fihima, do thënë ngrihu dhe fal dy rekate të shkurta. Pra nuk lejohet të vi urdhri pa u verifiku për një çështje. Po ashtu, për shembull, nëse bëhet fjalë për ndonjë grua, nëse e sheh se nuk e fal namazin, për shembull, ka mundësi që të jetë me menstruacione ose lehonid, do të thënë diçka që e pengon. Prandaj përpara se të qaset urdhrit ose ndalesës, njeriu duhet ta njohë gjykimin shariatik në lidhje me atë çështje, ta njohë gjendjen e personit cili e urdhron, edhe në aspekt të ngarkesës, edhe në aspekt të situatës konkrete në lidhje me atë vepër. Gjithashtu, kushti i katërt që e kanë përmend dietarët është që ai i cili do të urdhrojë ose të ndalojë të jetë në i fuqishëm për ta bën këtë, do të thonë të ketë fuqi, që do të thonë nëse urdhëron për të mirë ose ndalon prej të keqes, nuk i vjen ndonjë dëm atij. Sepse çdo urdh, do të thotë edhe ky urdhrimi për të mirë apo ndalimi prej të keqes është një prej urdhrave të shariatit. Edhe secili urdhër në shariat varet, do të thotë, prej mundësisë vepruesit. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala fattakullaha mastata'tum, do të thonë ruhuni prej zemrimit të Allahut sa të keni mundësi. Edhe gjithashtu ka thënë la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, do thotë një Allahu nuk e detyron askënd për te mundësive që i ka. Prandaj nëse një njeri ka frikë se në qofë se e urdhron dikan për të mirë ose ndalon për të keqes, mund t'i ndodhe dhe një dëm, për shembull të burgoset ose të rrihet ose e ngjashme, atëherë nuk e ka obligim, në më thënë që t'a baje urdhrin edhe ndalesën. Ma djetë disa prej djetarve kanë thonë se e ka të ndalume, në më thënë në qofë se është pra vjen dëmi pra pas urdhrit për të mirë ose ndalimit të keqes, atëherë është ndaluar të bëhet ky urdhrim ose ky ndalim, sepse kanë thënë kjo mundet të shkaktojë që edhe njerëzit tjerë kur ta shohin këtë ndodhi, edhe nëse atyre nuk ju kërcënohet të njëjti dëm, do thënë që ta lënë urdhrin prej të mirave dhe urdhrin për të mirave ndalesën prej të këqijave. Do thotë, disa prej dietarëve kanë thonë se nuk e ka obligim, disa kanë thonë që e ka, që i ndalohet. Por disa në lidhje me këtë se i ndalohet, kanë thonë nuk është e vërtetë, pasi njeriu përderisa me urdhrimin për të mirë dhe ndalimin prej të keqes, i vjen ndonjë dëm që është më pak se vrasja. Se mundet me ndodhë që për shkak të kundërshtimit të keqes dikush të vritet. Nëse është i kërcënuar prej
rrezikut të jetës, atëherë nuk e ban urdhrin për të mirat dhe ndalimin për të keqes. Por në qoftë se është një dëm që është më i vogël se ky, atëherë duhet ta baj, pra nëse mundet me pas sapër, pra lejohet ta baje, edhe preferohet për të ta baje, edhe në qoftë se dëmtohet në veten ose në pasurinë e tij, por që mundet ta durojë. Kjo është një ihtilaf i vogël, do të thonë a lejohet ose jo. Por nga ky ihtilaf bën përjashtim kur bëhet fjalë për një pozitë të urdhrimit edhe ndalimit që është e barabartë me xhihadin, luftën rrugën e Allahut. Ajo është kur përhapet, për shembull, është në një vend i përhapur bidati, edhe dikush e ka obligim, do të thonë ai që ka mësuar, e ka obligim që ta kundërshtojë bidatin edhe ta përhapë sunetin. Edhe në qovë se për këtë qështje dëmtohet, burgoset, për shumë, ose rrihet, ose tjera dëmë të dynjas, atëra e prap e ka obligim të vazhdojë, dëmë thënë sepse kjo është në pozitën e gjihadit, dëmë thënë luftës në rrugën e Allahut. Për ndryshe në qovë se se cili, pra kur përhapet e keqja, si dhe mësë kur përhapet bidati edhe humë suneti, edhe një njeri që e ka mësu sunetin edhe një bidatin, nëse largohet prej urdhrimit për të mira dhe ndalimit për të keqes, do thot, duke u justifiku me rrezikun e dëmtimit, atëherë mbetet, do të thonë që suneti të vdesin atë vend edhe mos të ketë askush kush thirr për të edhe kush e ringjall sunetin, edhe përhapet edhe ngadhnjen bidati dhe devijimi, largimi prej fesë Allahut. Kushti i pest është që pas urdhrimit për të mirë ose ndalimit të keqes, mos ndodhe një keqe më e madhe. Pasi kur dikush urdhron për të mirë ose ndalon prej të keqes, ka disa kategori që i kanë rëndit dietartë, është në qofë se kur ndalon një të keqe, ajo e keqe largohet plotësisht edhe në vend saj vjen e mira. Kjo është një kategori. Pastaj tjetër është që ajo e keqe zvoglohet, ose largohet ajo, vjen një e keqe më e vogël. Pastaj, në qovë se ajo e keqe largohet dhe në vend saj vjen një e keqe e barabart me ta, ose kur ajo e keqe largohet dhe në vend saj vjen një e keqe edhe më e madhe se ajo që është largu. Atër në rastin e parë dhe dytë, urdhrimi dhe ndalimi është obligim. Më thënë sepse qëllimi i urdhrimit për të mirë dhe ndalimit të keqes është që të largohet e keqe ose të zvoglohet. Më thënë kjo është qëllimi, edhe prandaj në këto situata është obligim. Por në qofë se kurse në situatën e tretë, nëse në vend saj vjen një keqe e barabart me ta, atëhera jo është temë për analizë. Më thënë duhet të analizohet prej njerëzve të diturisë se cila është më pak e dëmshme, edhe në qofë se është situata e katërt që në vend asaj të keqe vjen një e keqe më e madhe, atëherë është haram të ndalohet ajo e keqe, pasi vjen kundërshtim me qëllimin e ndalimit të keqes, më thënë sepse në vend saj vjen edhe një e keqe më e madhe. Për këtë aspekt, ose për këtë situatë, Allahu subhanahu wa ta'ala ka ndalu edhe sharjen e të adhuruarve të mushrikve. Ka thënë Allahu, wala të subbu lëdhine jedrune min dunillah, pra mos i shani, mos folni keq për ata që i adhurojnë përveç Allahut, fe jesubbu Allahe adhuen bi ghajri ilm, dhe më thënë se atëherë ata të shajnë Allahun me padrejtësi dhe padituri. Kjo është pasi sharja nënkuptohet që të tregohet se adhurimi ndaj tyre është i kotë e kështu me radhë. Kjo është çështje e duhur, edhe është e dobishme, kuptohet, ndalohet shirku, por nëse kjo shkakton që ata për shkak se ti ndalon prej shirkut edhe adhurimit të tjerëve përveç Allahut, për shkak të kësaj ata e shajnë Allahun dhe e shtojnë armiqësinë edhe ignorancën e tyre,
edhe ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, atëher dhët ndalohet ndalimi i shirkut ose ndalohet sharja e të adhuruarve të tyre. Edhe kushti i gjashtë, të cilin e kanë përmend disa prej dietarëve, është që ai i cili urdhron për të mirë ose ndalon prej të keqes, mos ta kundërshtoj me veprat e veta atë urdhër ose atë ndalesë. Do të thonë ai që mos urdhëroj njeriu për një të mirë që vet nuk e bën, ose mos ndaloj nga një e keqe të cilën vet e bën. Edhe për këtë kanë marrë argument fjallën Allahut, e te morun e nese bilbirri, o te nësëvën e nënfusekum, o entum të tlun e lkitab, e felat e akilun, dhe thët, a ju urdhroni njerëzit për bëmirësi, kurse e harroni vetën, duke qenë që ju e ledzoni librin, pse nuk mendoni. Më thënë, në bast kësaj, kanë thonë disa që ndalohet urdhrimi edhe ndalimi, nëse njeriu vet nuk e praktikonat. Mirë po shumica e djetarve ja, e kanë mendimin e kundërt se kjo nuk është kusht, pasi duhet ta kuptojmë se bërja e veprës mirë, dëmë thënë ajo që është obligim, përse unë falja namazit, ose ndë një vepër tjetër, përse unë dhënja e zekatit, apo agjerimi i Ramazanit, është obligim. Edhe urdhrimit tjerve për ta agjeru Ramazanin, është obligim. Dëmë thënë ka dy obligime, nëse njeriu nuk e bën njënin, nuk do të thonë se me këtë bie obligimi për tjetrin. Të dy janë obligime, ose kur i bie, kur është çështja për pirjen e alkoolit, për shembull. Lënia e alkoolit është obligim, edhe ndalimi i të tjerëve prej pirjes së alkoolit është obligim. Atëherë nëse njeriu nuk e ka plotësuar njënin obligim, nuk do të thonë se nuk duhet as tjetrin. Por ajo që e ka ndalu Allahun këta jetë, edhe në jetë e tjera, është që mos të bëhen, do të thotë, ndalimi ose qërtimi, është që mos harrohet vetë vetja. Do më thonë, si u pranua ka që ju i urdhronit tjeret për të mirë, kurse vetën e harroni. Do më thonë, ajo që qërtohet është pse harrojnë vetë vetën, jo pse i urdhrojnë të tjeret për të mirë. Prandaj, edhe nëse njeriu ka mangësi në vetë vete, kjo nuk duhet të pengoj që për hirtë Allahut t'i urdhroj të tjertë për të mira edhe t'i ndaloj prej të këqijave. Kjo kuptohet se gjithë një, mos të harrojmë se kjo çështje është ibadet, një prej ibadeteve më të mëdha, prandaj duhet jetë me përkushtim të sinqertë vetëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe njeriu duhet këtë ta bëj për ta kënaqur Allahun, edhe njëkohësisht ndoshta kjo edhe të jetë si këshill për veten e tij. Edhe kur thret në fenë Allahut, edhe kur urdhron për të mira, edhe kur ndalon prej të këqijave, njëkohësisht ajo është edhe këshill për veten tënde. Prandaj njeriu duhet të përmirësohet në vetvete, edhe këtë urdhrimin edhe ndalimin ta bëj për hir të Allahut, e jo për të ngrit ndaj njerëzve, ose për të shfaqë si ditur, apo për të shfaqë si udhëheqës e kështu me radhë. Do thotë që tjetë vetëm për ta arrit kënaqësinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj, kur është i sinqert në këtë aspekt, edhe nëse e di se për vete ka mangësi, nuk do më thonë se kur e shetë keqen që ka mundësi të ndale, nuk do thot që duhet largohet prej saj që ta mashtrojë shejtani duke ja përkujtu mangësitë e veta. Do të thon duhet përmirësimi i situatës, do të thon përmirësimi i shoqërisë të jetë gjithmonë qëllim i secilit për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Ka disa prej dietarëve gjithashtu kanë thonë se për të leju urdhrimi për të mira dhe ndalimi për të këqijave, kusht është që ai i cili urdhrohet ose ndalohet mos jetë prej paraardhësve tu. Do të thënë mos jetë baba, nona, gjyshi e kështu me radh, pasi njeriu fëmia nuk është në pozitë që ta urdhrojë babën ose prindin, do të thënë, ose paraardhësit e tij.
Mirë po, kjo nuk është kusht, dhe më thanë, i domosdoshëm, vetëm është për qëllim që tjetë, dhe më thanë, qëllimi është që edhe urdhrimi i prindve, edhe urdhrimi për të mira dhe ndalimi prej të këshijave, kur bëhet me prind, bëhet mënyrën më të mirë, mos jetë në formë të urdhrit, ose Allah në rujtë, dhe më thanë, formë të nënçmimit, ose poshtrimit, ose qërtimit, asësi, mirë po edhe urdhrimi tjetë me një formë që nënkupton respekt edhe madhrim për prindin, edhe për ulje e fëmijës ndaj prindit, edhe në qëse bëhet fjalë për çështjet më madhështore. Edhe shembull për këta, shembull shumë të mirë kemi Ibrahimin alayhi salatu wassalam, ku i cili e ka ndaluar babën vet prej shirkut, më thënë prej mëkatit më të madh. Mirë po, në mënyrën më të bukur, nëse i lexoni ajetet e surës Mërjem, janë me të vërtet një mësim shumë i bukur, ajetet prej ajetit 22 deri 26, që flasin mënyrën se si ka debatu Ibrahimi alayhi salatu vesselam me babën e tij, si i drejtohet ja ebeti, o babi im, lime ta'budu ma la yesme'u, wa la yubsiru, wa la jughni anke shej'a, më thënë, pse ja dhuron këta që nuk dëgjojnë, nuk shohin, nuk ndihmojnë asgjë, do të thonë me mënyrë debative që ta ngjallet menduarit, edhe që ta kuptojë se ajo është më vërteta dhe më e mira. E kështu deri në fund të ajeteve, do të thonë që janë mësim i mirë, sidomos në sjellje ndaj prindit. Gjithashtu në surën An'am thot Ibrahim alayhi salatu wassalam, siç tregon Allahu, thot, e të të khidhu asnamen alihetën, dhe më thënë, pse i bën idhujt të adhuruar, pse i adhuron idhujt, inni arake wa kaume kefi dalalim mubin, dhe më thënë, une mendoj se ti dhe popullit jeni në devijim të qartë. Pastaj, thot autori, rahimahullah, ve jarawne i kamet el haqji, vel gjihadi, vel gjumaji, vel ajad, ma'al umerai e braran kanu e u fujjara. Pra ehlusun e vel gjemaa besojnë dhe janë të mendimit se haqji, gjihadi, gjumaja, bajramet zbatohen ose kryhen, më thanë, ose ngriten me se cilin prijes, qoftë bamirës ose mëkatar. Dë thotë, bamirës është për qëllim ata që bëjnë ibadet, kurse mëkatar ata që bëjnë shumë mëkate dhe që i bëjnë haptas. Pra ehlusuna wal jamaa janë në vij të kundërt me të gjitha grupet e bidatxive, sidomos në këtë çështje. Pasi krejt grupet e bidatxive janë të mendimit se në qëfse pushtetari ose prisi nuk pajtohet me mendimin edhe me dhebin e tyre, ata e luftojnë edhe rebelohen kundërtije dhe kundërshtojnë me gjitha grupet. Po, në kryet këtyre grupeve janë havarijt, të cilët për mëkate e bajnë qafir muslimanin, edhe pasi e bajnë qafir, kuptohet se ata nuk lejojnë bindje ndaj pushtetarit. Kështu që në këtë pikë ehlusune wal gjemaa janë njerëzit më të daluar prej, dhe më thënë, janë njerëzit që dalojnë prej gjitha, në mesin e gjitha grupeve të devijuara që i atribuohen islamit. Ka thonë këtu, pra haxhi, pasi në edhe në periuda më hershme të historisë, po edhe deri sot, pushtetarë caktojnë një prijes për haxh, dhe më thënë, cili i caktojnë punët e haxhit, momentet kur nisen njerëzit në një vend, kur shkojnë vendin tjetër, kur fillon haxhi e kështu me radhë, ato i caktojnë pushtetari. Edhe këto, gjithmonë nga koha e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, edhe deri sot, edhe gjithmonë do të jenë, dhe më thënë, çështje që sistemohen dhe organizohen nga një prijes. Në qofë se muslimat nuk kanë prijes për këtë punë, atëherë bëhet të lovi edhe anarkije madhe, që disa shkojnë, për qënë në Arafat, disa shkojnë Mina, disa shkojnë Ande, disa këte,
edhe kjo nuk është do të thënë nuk është pamje që përputhet me synimet edhe ato vlerat madhështore të haxhit. Prandaj haxhi organizohet nga një prijes, edhe ahlusunë vel gjema i binden ati prisi edhe e zbatojnë haxhin bashkë me ta, edhe në qoftë ai prej mëkatarve më të mëdhenj. Edhe qoftë, si thotë Shejhu Uthejmini, për shembull edhe nëse pi alkool në ditët e haxhit, edhe njerëzit e shohin, prap ata duhet mi u bind ati edhe me punu si pas direktivave të prisit në çështjet e haxhit. Gjithashtu edhe puna e xhihadit, kjo është temë shumë e gjerë edhe kërkon sqarim, do të thënë aspekte të shumta, por ajo që është si përmbledhje e kuptojmë se xhihadi gjithashtu është një prej ibadeteve që janë në islam dhe i ka rregullat e veta, nuk lejohet të fillohet pa përmbushjen e kushteve, edhe kur fillohet, do të thënë ka rregulla sipas cilave duhet të ecet, nuk është xhihadi vetëm një emër që i mvishet disa veprimeve ose veprimtarive, edhe bëhet pa asnjë rregull dhe pa asnjë ligj, por ka rregulla, edhe ato rregulli ose kushti kryesor fillestar është që të ketë prijes i cili ka thirr. Do të thënë nuk ka mundësi të niset lufta pa urdhrin e pushtetarit. Kjo, do të thënë asnjë luftë që është nis pa urdhrin e pushtetarit ose pa thirrjen e pushtetarit nuk quhet xhihad asnjëherë. Do thënë edhe argumentet për këtë janë të shumta. Allahu ka thënë: "Ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillah", do thënë pse kur ju thuhet dilni në rrugën e Allahut. Do thënë ky është ajet që e marrin për bazë në këtë temë se duhet njëherë të thuhet, të ketë pushtetar i cili thot të dalim në luft, atëherë fillon lufta, për ndryshe pa urdhrin e pushtetarit nuk ka. Dhe ky pushtetar edhe nëse është prej mëkatarve më të mëdhenj, prap është obligim bindja ndaj tij edhe zbatimi i luftës nën urdhrin dhe udhëheqjen e tij. Edhe xumaja, gjithashtu namazi xumas nuk mund të kryhet pa pas siguri edhe pushtet, dhe nuk mund të zbatohet nëse nuk është dikush që e garanton atë edhe e mbikëqyr. Prandaj nëse pushtetari e cakton imamat dhe cakton kohën kur falet xhumaja kështu me radhë, është obligim bindja ndaj tij, dhe bajramet gjithashtu, edhe për caktimin, për shikimin e hanës e tjera tjera. Pra në të gjitha këto ehlusune vel gjema'a janë të bindur ndaj pushtetarit, dhe kjo është dobija më e madhe dhe rregulli më i mirë shoqëror. Të gjitha sektet e bidaxhive e kanë kundërshtu këtë dhe kanë shkaktu anarki edhe në ibadetet e muslimanëve. Do të thënë që s'mund të zbatohet as pra në disa periudha e kanë ndalu edhe haxhin, edhe kanë ndalu xuman, edhe kanë ndalu, do të thënë, veprimet e këtyre bidaxhive, për shkak se kanë pretenduar që nuk duhet t'i binden një pushtetar i caktuar. Havaricht tham se ata piknisje kryesore, parimin kryesore kanë rebelimin kundër pushtetarve, pasi luftojnë për të arritë ata në pushtet, edhe në këtë rrugë ata e shpallin qafir pushtetarin me dyshimet që i kanë ata vetë, edhe pas kësaj normal se lejohet vrasja e tij edhe e ndalojnë bindjen ndaj tij e kështu me radhë. Gjithashtu Rafidat janë prej sekteve më dalluara në këtë temë, Rafidit, të cilët thonë se imam prijes i muslimanve duhet me qenë vetëm një imam i pagabueshëm, dhe më thënë ajë që nuk banë mëkat asë njëherë. Këtë besim që e kanë për imamat që pretendojnë, edhe imam i fundit ata pretendojnë se është fshe në shpel, kështu që nuk ka imam, dhe më thënë nuk ka pushtetar,
që duhet t'i bindemi derisa të kthehet ai imami i pagabusëm. Përndryshe prisit që janë mëkatar nuk është obligim t'i bindemi atyre. Pra në këtë çështje Ahlusunna wal Jamaa i kundërshtojnë këtë sekte të devijuara, edhe i thonë se bindjen ja bëjmë së cilit që Allahu i ka dhënë pushtet, edhe në qofë se është bamirës, i badetëgji, edhe në qofë se është mëkatar, edhe kriminel, du thot. Përveç nëse mëkati i ti nuk është kufër. Për këta, argumentet janë të qarta në Kur'an dhe Sunet. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thon: Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Do thon, o ju që keni besuar, binduni Allahut, binduni pejgamberit të dërguarit sallallahu alaihi wasallam dhe prizve. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha. Do thon, ju pas meje, pas vdekjes time do të shihni si pushtetart i japin përparësi interesave të veta para të drejtave të juaja, edhe do të shifni çështje që janë jo të mira, munker. Ka thonë, e kanë pyetë sahabët, si na urdhron të veprojmë atëherë i dërguari i Allahut. Ka thonë, eddu i lejhim haqqahum, ju qojeni në vend hakun ndaj tyre, wasalullaha haqqakum, kurse lutjuni Allahut që ju vije ju e drejta e juaj. Gjithashtu ka thonë në tjetër hadith, e kanë pyetë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, ja nebi Allah, o profeti Allahut, si thua nëse na vinë pushtetar të cilët na i kërkojnë hakun e tyre, por nuk na japin hakun ton? Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ju dëgjoni dhe binduni, sepse ju e keni përgjegjësin për atë që ju jeni ngarku, kurse ata e kanë përgjegjësin për atë që ata janë ngarku. Dhe më thanë, ne jemi ngarku pre Allahut që të bindemi ndaj pushtetarit, edhe ata janë ngarkuar pre Allahut, me urdhër pre Allahut, që t'jenë të drejtë edhe të kujdesen për popullin e tyre. Atëherë, ata e kanë përgjegjësin për veti dhe ne e kemi përgjegjësin tonë. Këto janë argumentet qarta se edhe në që se pushtetari është i pa drejt, edhe është mëkatar, më thënë bindja ndaj ti nuk largohet, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ja ka marrë besën njerëzve kërë kanë pranu islamin, një prej atyre është që të binde ndaj pushtetarit, edhe në që se shohin diçka që nuk ju pëlqen. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pra kush largohet prej bindjes ndaj pushtetarit, një pllamb dhe vdes, vdekja e tij është vdekje e xahilietit. Përjashtim nga kjo, bën vetëm nëse pushtetari bën kufër të qartë, të pa diskutueshëm, për të cilin kemi argument për para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka thonë, illa entarau kufran buahan indekum fihi min Allahi burhan. Më thënë, përveç nëse shihni kufër të qartë, më thënë, si drita e djelit, për të cilin keni argument të ka Allahu. Dhe thotë që mos ketë dyshim, nëse qëndron ti përpara Allahut, më thënë, është e qartë se a i ka bo kufër. Atëherë, nuk është obligim bindja ndaj ti, sepse mos besimtari nuk ka pushtet ndaj besimtarit. Prandaj, nëse njeri u shë ndë një të keqe të pushtetari, e ka obligim, prapë urdhrimi për të mira dhe ndalimi për të keqes mbetet, por atë e bën duke ju drejtu direkt pushtetarit me mënyrë të mirë, këshiluese dhe me argumentim. Më thënë që ti tregoj pushtetarit se këtë çështje që është duke bën është gabim, dhe e dëmshme në bazë të shëriatit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe asësi nuk lejohet që, do thënë, ndë një kundërvajtje pushtetarit, ndë një gabim pushtetarit jetë shkak për
rebelim kundër ti, ose për postrim të pushtetarit, në për mimbere, në për derse, në për tubime, ose në për kryengritje, demonstrata, protesta, e kështu me radhë, ato janë gjitha ndaluara në shëriatin Allahot, pra me Kur'an dhe Sunet. Dhe thot, wa ju hafidhune ale lë gjemaat, pra ahlusunne, janë të kujdeshëm për gjematin, për kryerje në namazit me gjemat. Dhe thot, ahlusunne wa lë gjemaat, janë më të kujdeshmit për ruajtjen e këtij simbolit islamit, që është kryerja e pesë namazeve me xhamat, dhe nuk bojnë edhe aty shkatrime dhe dëmtime, siç bojnë sektet e devijuara, pasi edhe nëse imami është mëkatar, po edhe nëse është bidatxhi, pra ehlusuneti falen. Pastaj, megjithse e mohojnë atë bidat që e ka edhe debatojnë me të ose ja kundërshtojnë bidatin, por namazin me xhamat nuk lihet asnjëherë. Përveç edhe për këtë rast, do të thonë nëse bidati i tij është kufër i qartë, i qartë si drita e diellit, që dihet edhe ka argument, atëherë nuk lejohet namazi pas tij. Përndryshe, pa marr parasysh çfarë mëkati ose bidati që është poshtë kufrit, xhamati nuk anulohet për shkak prisjes së imamit. Gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në lidhje me imamat që do të vinë në kohët e mëvonshme, imamat e namazeve, domethënë, që do të bëjnë gabime të shumta, edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata e qillojnë, nëse e falin namazin si duhet, atëherë keni shpërblim ju edhe ata, në qofë se ata gabojnë, atëherë shpërblim, keni ju shpërblim, kurse ata kanë dënim. Kështu që kjo, edhe kjo është një prej karakteristikave dalluese të ehlusune wal gjema'a, që kujdesen për kryerjen e gjematit edhe ruajtjen e këti simbolit islamit. Prandaj, gjithashtu në këtë çështje hin edhe ruajtja e bashkimit. Edhe kjo është prej çështjeve, prej parimeve kryesore të ehlusunëve të gjema'a, selefive, që kujdesen nderin maksimum për mbajtjen e bashkimit, ruajtjen edhe largimin e ikhtilafit ose mos pajtimit. Duke me këshillat mira, si që vazhdojnë ma vonë, atë do të ledzojmë në mësimin e arqëm, do thëtë këshillimi, këshilla, dhënja e këshillës, është gjithashtu prej karakteristikave të ehlusunë o gjema'a, edhe kjo është një prej shkaqeve që eruan bashkimin edhe largon përçarjen, edhe mundohen, të më thënë që fse ka hapsirë, për heshtje, si me thonë, ose për respekt ndaj njëri tjetrit, edhe nëse ka ndonjë mendim ndryshëm, ehlusunë e ruajnë atë, por në qofse nuk mbetet hapsir, edhe shihet se dikush ka deviju, pa tjetër e sqarojnë devimin e ti. Por kujdesi më i madh i selefive është që të ruhet bashkimi, xhamati, edhe të ruhet uniteti, më thonë, që të ruhen muslimant prej përçarjes, sepse pas përçarjes, të më thënë përçarjen e shkakton dhe një devim, pa tjetër. Mirë po, ai devim mundet me qenë edhe i vogël. Edhe sidomos nëse nuk është shëru në mënyrën e mirë, pastaj, pas përçarjes, devimet vetëm shtohen, prandaj, selefit mundohen që të ruhen unitetin me duke u këshilu për hirtë Allahut, si pas librit Allahut dhe sunetit për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, me këshillat e dietarve, e kështu me radhë, dhe më thënë që të ruhet kjo vlerë madhështore. Për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, kure ka dërgu Muadh ibn Jabalin dhe Ebu Musa al-Ash'ariun, radhiyallahu anhuma, në Jemen, i ka këshillu, ka thënë, jes sira, wala tu as sira, dhe më thënë, lehtësoni dhe mos u e vështirësoni njerëzve. U e beshira, u e latu në fira, përgëzoni dhe mos i largoni njerëzit, dhe më thënë me ashpërsi ose me fjalë që i largojnë,
وَتَطَاوَعَا وَلَا تَخْتَلِفَا. Edhe respektoni me njëri tjetrin, dhe më thënë, rueni bashkimin dhe mosu përçani, mosu kundrështoni, sidomos davetxhi, dhe më thënë, është prej çështjeve themelore dhe çështjeve më të rëndësishme që ta ruajnë bashkimin edhe respektin për njëri tjetrin dhe mos të kundrështohen, sepse kjo shkakton dame shumë më të mëdha. Edhe thot pra, u e dinune bin nasihati lil umme, pra ehli sunneti e kanë pjesë të fesë këshillën për umetin, edhe kjo është temë gjithashtu madhështore, për cilën do të vazhdojmë në mësimin e ardhshëm me lejen dhe me ndihmën e Allahut. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana, en elhamdulillahi rabbil alamin.